Në orën 22:10 minuta të mbrëmjes së kësaj të hënë, një shpërthim ka tronditur banorët e zonës së Myslymshyrit. Dyshohet paraprakisht që ka qenë një lëndë pirotehnike e hedhur pranë një kantieri ndërtimi që ka shkaktuar edhe shpërthimin. Policia nuk ka zbardhur ende qartësisht shkaqjet e kësaj ngjarje, por dyshimet e para i çojnë të një konflikt pronësie mes pronarëve të cilët po ndërtojnë. Ka qenë një telefonat nga banorët në sallën operative që ka njoftuar fillimisht policinë, e cila pas konstatimeve të bëra, ka verifikuar se shpërthimi ka ndodhur në gropën e një pallati në ndërtim. Shpërthimi ka krijuar shqetësim tek banorët e zonës, të cilët për RTS kanë treguar se zhurma e shpërthimit ka qenë me intensitet shumë të lartë. Shpërthimin e dëgjuam, këta kanë probleme, unë aty banoj, kanë probleme ndoshta me pronën. Jo me banorët, me banorët këtu te ne nuk ka gjë, nëse kanë një gjë tjetër gjë nuk dim gjë. Kaq. U shqetësuat mbrëm nga shpërthimi, u trëmbët si e përjetuat? Tjetër. Të vinë njëri në rast pallatit të hedhë një mjet plasës, nuk është gjë lehtë. Autorët e kësaj ngjarje nuk janë zbuluar ende, ndërsa burime nga policia bëjnë me dije se dyshohet se bëhet fjalë për lëndë pirotehnike dhe jo lëndë plasë se tritola apo ndonjë natyrë tjetër. Për fat të mirë, nga shpërthimi nuk ka patur dëme materiale dhe asnjë njerëz, ndërsa pronari ka deklaruar se nuk ka konflikte të hapura me askënd.